Në 4 muajt e parë të vitit 2023, kontrolli I lartë I shtetit ka zbuluar një dëm ekonomik prej 2.3 miliard lekë të shkaktuara buxhetit të shtetit nga institucionet në vend. Në buletinin statistikor janar-prill 2023, KLSH ka audituar 55 subjekte të qeverisjes qendrore, Ministri I Agjenci Njësi të Veqeverisjes Vendore, Drejtori të Përgjithshme të Administrimit Fiskal, Shoqëria aksionere me kapital shtetëror. Për 4 mujorin e parë të vitit auditimet janë përqendruar në institucione si Agjencia Shtetërore e Kadastrës, AKSHI, Ministrinë e Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes dhe për Rinin dhe Fëmijët, Ujësjellësit e Tiranës dhe Durrësit, apo Bashkitë e Belshit, Kamzës, Lezhës e Vau të Dejes. Dëmi ekonomik vlerësohet në rreth 87.6 milion lekë, ndërsa vlera më e madhe I takon menaxhimit jo efektiv të fondeve. Rreth 2.3 miliard lekë. Për shkeljet, kontrolli I lartë I shtetit ka dhënë 428 rekomandime nga të cilat 280 masa organizative, 82 masa disiplinore dhe administrative, si dhe përmirësime ligjore dhe rekomandime për efekte negative për shkak të parregullësive.